një diverzitet të madh të institucioneve, duke përfshi prokurim, gjyqësinë, policinë dhe gjithë dikasterët tjerë ministror, si dhe spektrin e shoqërisë civile, jetëkohë dhe dy nga këto organizatat që punojnë në mënyrë ekskluzive për drejtat e komunitetit LGBTI bashkëkryesojnë këtë mekanizëm për të drejtat e komunitetit LGBTI në Kosovë. Tani, pa humbur kohë, do jap fjalën Presidentës së Republikës së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani Sadriu. Zonja Presidente, fjala është për ju. Faleminderit shumë për ftesën, i nderuar kryeministër Kurti, shumë të nderuar shkëlqësi ambasador, i nderuar zoti Morina dhe përfaqësues të tjerë të qendrës për barazi dhe liri dhe të organizatave të tjera, të nderuara media, të nderuar të pranishëm. Është nder që edhe si vjet të hapim bashkarisht javën e Krenarisë, një mundësi e shkëlqyer për të diskutuar rëndësinë e mbrojtjes së çdo antari të shoqërisë sonë, e të njëjtën kohë për t'i adresuar sfidat me të cilat përballen personat LGBTI+, si dhe për punën tonë të përbashkët për fuqizimin e njëri tjetrit, për një jetë më të dinjitetshme, më të barabartë dhe më të drejtë. Përgjatë vitit që lam pas, kam pasur mundësinë që të bashkëbisedoj me shumë nga ju se si mund të punojmë së bashku për t'i adresuar këto sfida, për të siguruar që orientimi seksual nuk është faktor i cili përçohen njerëzit, por një mundësi për ta njohur më mirë njëri tjetrin e për ta respektuar më shumë njëri tjetrin. Sepse barazia e diverziteti nuk janë vlera vetëm për disa, por janë vlera për të gjithë pa dallim. Përgjatë viteve, Kosova ka bërë përparime në avancimin e të drejtave të personave LGBTI+. Këto përparime në fakt janë të rrënjosura në kushtetutën tonë, ndër të vetmet në botë që përqafon diverzitetin si forcë jo vetëm të shoqërisë, por edhe të vetë shtetit, ku gjithë secili ka hapësirë që të gëzojë të drejtat barabarta, të zhveshur nga frika dhe diskriminimi. Gjithsesi, në këtë rrugë drejt barazisë së plotë, kemi ende shumë punë për të bërë. Personat LGBTI+ janë pa diskutim ende shënjes të rrëdhunës, diskriminimit e stigmatizimit, cilat vazhdojnë të mbesin pengesë për të arritur qëllimin tonë të përbashkët, ndërtimin e një shoqërie më të barabartë dhe më të drejtë për të gjithë. Fatkeqësisht kjo problematik nuk është prezente vetëm në Kosovë, por anë kënd botës. Prandaj më shumë se kurrë, përpjekjet tona për të dëshmuar se jemi të palëkundur në përkushtimin tonë për një shoqëri më të barabartë duhet të jenë të përbashkëta. Të drejtat e njeriut u takojnë të gjithëve, pa dallim. E në mbrojtjen e të drejtave të njeriut, ne nuk duhet të bëjmë kompromis. Kjo është një betejë për të garantuar një jetë të përmbushur e me dashuri, e jo një jetë në mes të stigmës e paragjykimit, një jetë në nhije e në ndroj. Të nderuar pjesëmarrës, Kosova përgjatë vitit që shkoi ka qenë në ballë të ndryshimeve pozitive në rajone më gjerë, sa i përket mbrojtjes së të drejtave të njeriut dhe zhvillimit të mëtejmë të demokracisë. Këto rezultate dëshmojnë për kushtimin tonë të vazhdueshëm për ta forcuar sundimin e ligjit të demokracinë dhe të drejtat e njeriut. Dhe janë dëshmi se këto vlera janë udhërrëfyesi ynë kryesor përpara në çdo vendim e në çdo përpjekje. Si shtet, të udhëhequr nga vullneti i popullit ton, kemi ndërmarrë hapa të rëndësishëm për ta vendosur Kosovën në vendin të cilin e meriton, në vendin për të cilin ka kontribuar me shekuj të tërë, në mesin e familjes së shteteve demokratike evropiane. Përparimi ynë në Bashkimin Evropian, por edhe në organizma të tjerë ndërkombëtar, shkon paralelisht me angazhimin tonë të përditshëm për një të ardhme më të mirë për secilin qytetar tonin pa dallim. Prandaj, le të punojmë së bashku për të ndërtuar një shoqëri ku dashuria triumfon mbi urrëtitjen, ku respekti ndërsjell është parakusht dhe ku të gjithë njerëzit pa dallim jetojnë një jetë të plotë, të lumtur dhe në harmoni. Të punojmë së bashku për një shoqëri ku gjithë secili nga ne mund të jetojë lirshëm, të zgjedhë lirshëm dhe të dashurojë lirshëm, sepse vetëm kështu ne mund të ndërtojmë një shtet më të barabartë dhe më të drejtë për të gjithë. Faleminderit e gëzuar java e Krenarisë. Faleminderit shumë, zonja Presidente. Për më tepër lidhur me mbështetjen
të arriturat sfidat tona si institucione, por edhe për bashkëpunimin shumë të mirë me shoqërinë civile, kemi nderin që të ftojmë kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Albin Kurti. Lejoni të filloj me një tekst nga simpoziumi i Platonit, miti i Aristofanit, edhe tash po a shpërndajmë në anglisht versionin original të këtij teksti, për përkthimin e të cilit e gjithë përgjegjësia i takon stafit tim, po jo mua. Një herë në një kohë ishin 3 lloje njerëzish. Mashkulli nga dielli, femra nga toka dhe androgjeni, gjysmë mashkull dhe gjysmë femër që vinte nga hëna. Secila qenje njerëzore ishte e rrumbullakët me 4 krah dhe 4 këmbë. 2 fytyra identike në anët e kundërta të një koke me 4 vesh dhe të gjitha të tjera të njëjta. Ata ecnin edhe përpara edhe prapa, dhe vraponin duke rrotulluar me 8 gjymtyrët, duke lëvizur në rreth si prindrit e tyre planetit. Duke qenë të fuqishëm dhe të padisiplinuar dhe duke ndjerë rrezikun, Zeusit i ra në mend ideja për t'i ndarë përgjysmë, si një moll sorbe që ndahet për t'u bërë turshi. Ai edhe i kërcënoi se do t'i përgjysmonin përsëri, ashtu që të lëvizin vetëm me një këmbë. Pastaj Apolloni u ktheu kokat që të vështronin drejt plagës, u tërhoqi lëkurën që ta mbulonte plagën dhe i lidhi te kërthiza që të dukej si kulet. Ajo sigurua që të lë disa rrudha në atë që pastaj u njoh si barku, që ata të kujtohen për ndëshkimin e tyre. Pas kësaj, njerëzit e dëshiruan aq shumë gjysmën tjetër të vetes, sa që e kërkuan gjithandej. Kur e gjetën, u mbështillën shumë fort dhe nuk e lëshuan njëri tjetrin. Përpasoj, filluan të vdesnin nga uria dhe vet neglizhenca. Zeusit i erdhi keq për këto krijesa të gjora. Organet intime u zhvendosi përpara, në mënyrë që ata të cilët ishin androgjen të kishin mundësi të lindnin dhe ata të cilët ishin meshkuj të gjenin kënaqësinë dhe të vazhdojnë me gjëra të tjera të lartësuara. Kjo është origjina e tërheqjes sonë për njerëzit e tjerë. Ata të cilët tërhiqen nga njerëz të seksit tjetër kanë qenë paraprakisht androgjen, ndërsa burrat që tërhiqen nga burrat dhe gratë që tërhiqen nga gratë kanë qenë paraprakisht meshkuj apo femra. Kur e gjejmë gjysmën tjetër të vetes, humbim në një magjepsje të dashurisë dhe miqësisë dhe intimitetit, e cila nuk mund të shpjegohet thjesht nga epshi për seksin, por nga një dëshirë për të bërë përsëri të plot dhe të rikthehemi në qenjen tonë origjinale. Dëshira jonë më e madhe, po të mund të arrinim, do të ishte që Hevestus të na shkrinte bashkë me njëri tjetrin, që shpirtrat tona të bëheshin një dhe të bashkoheshin përsëri në një fat të përbashkët. Shkëlqësia juaj, Vjosa Osmani Sadriu, presidenti i Republikës Kosovës, të nderuar shkëlqësi ambasador, Jeffrey Hovenier, ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jonas Westerlund, ambasador i Suedisë, Karin Lobezo, ambasadore e Holandës në Republikën e Kosovës, i nderuar i zotëri Frank Power, shefi i Këshillit të Evropës, e nderuara zonja Zena Salahi, shef e USAID-it, i nderuari ambasador Olivier Guéraud i Republikës së Francës, zëvendës ambasador të Gjermanisë dhe Italisë, Mathias Konrad dhe Ugo Ferrero, i nderuar Blert Morina, drejtor ekzekutiv i Qendrës për Barazi dhe Liri, i nderuar zotëri Arbër Nuhiu, drejtor ekzekutiv i Qendrës për zhvillimin e grupeve shoqërore, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, të nderuar të pranishëm. Në fillimin e javës së Krenarisë, kujtohemi se liria për të dashuruar është e drejtë universale. Në fakt, dashuria është një lloj kushti i lirisë. Por çfarë saktësisht është ajo? A është thjesht një ndjenjë apo ka dashuria aftësinë për ta ndryshuar botën? A është vetëm një lidhje ndërmjet dy zemrave apo ndërmjet miqve, familjarëve apo të panjohurve?
Të lashtët e kuptonin dashurinë si një lidhje ndërmjet shpirtrave e cila shkon përtej botës fizike. Ata jepnin rëndësi jo vetëm në lidhje romantike, por edhe në lidhje të kultivuara me prindrit, fëmijët të panjohurit dhe hynit. Nderimi i dashurisë bëhej përmes veprave të dashamirësisë, besnikërisë dhe mikpritjes. Duke e kuptuar fuqinë e saj shpirtërore, ata e respektonin dashurinë dhe mundoheshin të ushqenin zhvillimin e saj duke besuar në aftësinë për të kapërcyer edhe pengesat që dukeshin më të pakapërcyeshmet. Duke pasur parasysh këtë, është e qartë se dashuria është një fuqi unifikuese, e cila na lidh bashkë në një mënyrë të paprekshme dhe të thellë, përtej asaj të epshit apo të shoqërimit të thjeshtë. Dashuria është më shumë se shprehja e pasionit apo dëshirës, është një kod etike që përcakton ligje për të zbatuar, që ndihmon njerëzit për të mbajtur lidhje kuptimplota sociale dhe që na fuqizon të përballojmë me kapërceme dhe sfidat më të vështira. Megjithse dashuria është kusht i lirisë, ajo paradoksalisht mund të arrihet vetëm duke pasur liri. Sepse liria është domosdoshme në mënyrë që dashuria të shfaqet dhe të lulëzojë. Pa të, dashuria është e mangët dhe e vuajtur. Këtë vit, java e Krenarisë e 6-ta me radhë po festohet në një muaj shumë domethënës, në të cilën shënohen edhe ngjarje të rëndësishme të historisë sonë. Prej 10 qershorit të lidhjes së Prizrenit, një lidhje politike, lëvizje kombëtare themeluar 1878, e me 12 qershor e kemi edhe përfundimin e një lufte të gjatë dhe të rëndë, e cila solli lirinë e paqen, por edhe lëvizjen e Kosovës për më shumë zhvillim e më shumë demokraci. Përballë vuajtjeve që mund të duken të pakapërcyeshme, sikurse lufta dhe okupimi i huaj, dashuria ka qenë një forcë fuqizuese dhe bashkuese në betejën për çlirimin e Kosovës. Çdo ditë me solidaritet, patriotizëm dhe qëndrueshmëri, praktikuesit e dashurisë kanë sfiduar kufijtë e autoritarizmit duke këmbgulur për progres. Përkushtimi i tillë ka lejuar që liria të jetë një realitet i arritshëm duke ndryshuar perceptimin tonë të dashurisë nga një lidhje metafizike në një kusht të lirisë, një fuqi që nuk mund të mbytet nga urrëtia dhe persekutimi. Të nderuar pranishëm, ka më shumë se 4000 vjet që shkruhet për dashurinë. E megjithatë, nëse dikush do thoshte që muajin e ardhshëm do ta botoj një libër për dashurinë, askush nuk do të çuditej. Pra si është e mundshme që të gjithë para nesh kanë shkruar aq shumë, e megjithatë neve na ka plon me njëherë kurreshtja për librin më të ri mbi dashurinë që do të botohet. Tezat e qasjet janë nga më të ndryshmet, prej atyre autorëve për shembull që besojnë që xhelozia është konstituive të dashuria, tek ata që konsiderojnë se armiku i dashurisë nuk është tjetri, por egoja, tek ata që thonë se dashuria është gjendja në të cilën ti e jep veten, mandej të tjerë që thonë se dashuria është gjendja ku ti e gjen veten, e tek ata të cilët thonë se dashuria është gjendja në të cilën nuk ekziston kjo dilemë. Ose ata që thonë se dashuria është çmimi i lumturisë, ose tek ata që thonë se dashuria është kushti i vërtetës. Kjo tregon gjallërinë e dashurisë, e cila ka nevojë për neve, për jetë, mirë po na mbejeton që të gjithë neve. Andaj, unë ju përgëzoj që java e Krenarisë është përqendruar te dashuria. Mendoj që më shumë se kaq, edhe më mirë se kaq nuk ka qenë e mundur. Duke u thirrur në frymën e ngazllimit, duhet kuptoj me modesti se në zemrën e popullit tonë të dashur gjendet besimi ynë se gjithë individët meritojnë respekt dhe të drejtat të plotat njerëzit, pavarësisht nga raca, feja, etnia, identifikimi gjinor apo orientimi seksual. Për të ruajtur ato lirit që i çmojmë, duhet të vendosim një themel të bazuar fort në etikën e dashurisë dhe dhëmshërisë
në mënyrë që tragjedit eskaluarës të mos bëhen motiv i përsëritur në kronikat e historisë sonë. Ju falenderit. Falenderit shumë, Kryeministër, për këtë adresim. Tanë një pa humbur kohë ftojmë zotin Blert Murina që të merr fjalën dhe të adresoj çështjen në këtë ceremoni. Nderuar shoqësia juaj presidentja zonja Javës Osmani, nderuar kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Kurti, nderuar ambasadorës Amerikës në Kosovë zoti Havnjer, nderuar ambasadori i ambasadës së Suedisë në Kosovë zoti Westerlund, nderuar shefi i zyrës së Këshillit të Evropës në Kosovë zoti Power, nderuar zoti Abidi, faleminderit dhe njëherë të lëreni t'ju falenderoj për këtë bashkëorganizim juve dhe ekipin tuaj për nder të hapjes së javës së Krenarisë. Të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, të institucioneve, trupa diplomatik, të nderuar aktivistë e bashaktiviste. Unë edhe sot jam midis jush duke kërkuar liri. Në fakt duke kërkuar për jush që të mendoni mirë se përse sot këtu ne jemi si qytetarë të Republikës së Kosovës jemi duke kërkuar liri. Në fjalët e Margaret Atwood po kërkoj liri në dy rrafshe, liri për dhe liri nga. Liri për të qenë të lirë nga dhuna, liri për të dashur e për të pranuar dashuri haptas, liri për të njohur. Për sot do të përqendrohem në gjërat nga të cilat duam liri. Duam dhe kërkojmë liri nga shtypja, përçmimi i përditshëm i individëve LGBTI, kërkojmë liri dhe nga shpërfillja, mos përmendja nga përçmimi. Si transburr, vetë hapësirat në të cilat ndodhem janë të palira. Rruga për të ardhur këtu është e palirë. Ligjet janë të palira. Deputetët e deputetet e shtetit ku edhe ne jemi qytetarë janë agent të kësaj palirie. Prandaj po, kërkesa jonë mund të duket krejt themelore, sepse të drejtat tona krejt themelore nuk njihen dhe shoqëria jonë krejt në themel ushqehet për ditë me urrëtie. Edhe këtu pak metra larg në vend se të kërkohet liria jonë, kërkohet paliria. Një vit më parë vendos për votim draft kodit civil, i cili do të çelte udhë për njojën e martesave midis personave të të njëjtit seks. Edhe atu do ta çelte pak dhe dobët, sepse për njerëzit LGBTI asgjë nuk vjen me lehtësi përpas shtypjes. Na than e çka s'na than, se ne shkatrojmë familjet, se ne jemi kundër traditave, se ne jemi të sëmur, se ne jemi kërcënim për moralin e shëndetin publik, se ne nuk mund të rrisim fëmijë, ose nëse rrisim fëmijë, do rrisim fëmijë që nuk bëjnë. Po të mos ishin tragjike absurditeti dhe niveli i smirës e urrëties që u shfaqen në parlament, do të ishin qesharake. Do shta një ditë dhe do të qeshim që mundësin tonë për të dashur e shohin si kërcënim të shëndetit publik. Ama sot nuk po na qeshat. Sot kur na thuhet se ne shkatrojmë familje, dua t'ju rikujtoj se në fakt familje shumë njerëz LGBTI i mbajnë si të burgosur. Nganjëherë u jepet ujë e buk, për shumicën e herave dhunë e izolim. Në mungesë të shtetit ligjin për ne e bojnë homofobët. Homofobët na i caktojnë dënimet, kohën e burgut dhe palirinë. Dhe pas trejmore me diskriminim në vend të punës varfëri, shteti na lë në duart të tyre, ose më mirë të themi jetrat tona u lë në duart të tyre. Ne e kërcënojmë edhe traditën. Lehtësisht traditës ju vesh dhuna dhe tash shpërfillet hisja që edhe ne kemi në traditë. Nëse tradita që nga e kaluara, atëherë traditë është edhe të jesh gay, lesbike, biseksual e transgjinor. Urrëtia nuk është bën faktin që ne kemi qenë këtu dhe urrëtia nuk do të është bëj faktin e kryer se ne do të jemi këtu. E kërcënojmë shëndetin publik. Thonë ata e ato që vështirë se i përvjelin mëngët që qytetarët e tyre të kenë qasje në shëndetin publik. Jo të nderuam. Urrëtia kërcënon shëndetin publik. Diskriminimi e menon shëndetin publik. Njerëzit LGBTI nuk kanë qasje në shërbime shëndetësore, e shëndeti mendor njerëzve LGBTI është çështje e shëndetit publik. Shkalla e vetvrasjeve të njerëzve LGBTI është çështje e shëndetit publik. E kur shteti nuk na njeh se edhe ne jemi pjesë e këtij publiku, atëherë në vend se të na fajsoni neve, rimendojeni veten. Ne hapëm këtë muaj me motën duke parë mbrapa duke ecur përpara, për të treguar se ne nuk harrojmë. Ne nuk zvoglohemi nëse ju nuk miratoni një kod civil sot. Nëse në parlament tregoni se sa të padurueshëm jemi për ju. Ne shohim prapa për ta kujtuar qëndresën tonë, solidaritetin tonë me njëri tjetrin, solidaritetin e njerëzve që besojnë në drejtësi e barazi. Shohim prapa edhe për njerëzit LGBTI që sot nuk janë midis nesh, por që midis shtypjes jetën e jetuan me dinjitet, sepse dinjitetin nuk u avjedh askush. Ecim përpara pra, me dijen se asgjë nuk mund të na ndalojë. Prandaj, sot
Kur po kërkoj liri, nuk po ju lutem për të. Refuzoj të mendoj që duhet të lutemi për liri. Sot kërkojmë liri si qytetar të këtij vendi, si hiç më pak e hiç më shumë, por si të barabartë. Sot kërkojmë nga ju, siç kemi kërkuar në vazhdimsi, thjesht të bëni punën tuaj. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, Gjergj. Tani shkojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit Gjergj shumë. Tani ftojmë ambasadorin Hovënër që të merr fjalën dhe të adresojë çështjen në këtë konferencë. Please. Good evening. One of the challenges of being the fourth of 6 speakers is that at this point almost everything has been said that needs to be said, and yet there's still going to be a lot of things said. So I apologize to some extent. I want to thank Mr. Hayreddini and the Office of the Prime Minister for hosting the ceremony and bringing us together for Pride Week. I'm honored to join President Osmani, Prime Minister Kurti, my ambassadorial colleagues, Mr. Morina, civil society leaders, human rights activists, members of the LGBTQI+ community, and their friends and family who are with us here today. And Blair, in particular, I want to extend a special thanks to you for your impassioned speech, for your trailblazing advocacy, for your bravery. I believe you to be the first man in Kosovo's history to legally change your name and gender on official documents. Congratulations, and I know that wasn't an easy process. It's an example for all of us. As we open this Pride Week this year in Kosovo, or as we mark it in the United States, Pride Month, it's important, I want to underscore the imperative to foster, support diverse communities and pursue equality for all. Today, as we recognize and celebrate the strength of Kosovo's diversity and the contributions of LGBTQI+ people here in Kosovo around the world, I want to note some of the ways we're trying to recognize that. We at the embassy have made the modest effort to put a very large rainbow flag up on the side of the embassy, and if you wander by my house up in Arborea, you'll see the flag, the American flag, and right below the pride flag flying at my residence as well. We'll do that all month. As one sign of the colorful symbols of diversity that we value, we take pride in. But pride isn't flying flags. It isn't just a celebration of diversity. Even as we honor the legacies of those who come before, the champions and allies that have fought for LGBTQI+ rights, we have to recognize that our common struggle for universal human rights and LGBTQI+ rights are human rights. It's ongoing. So we're deeply impressed by the resilience of the LGBTQI+ community here in Kosovo and elsewhere, who continue to fight to live their authentic life, to live in freedom, who face discrimination, marginalization, insecurity, and yet persist day by day in standing up bravely for this truth, again, that LGBTQI+ rights are human rights. The United States is
right to marry and create a family, and clearly states that there is no defined sex preventing same-sex couples from doing so. Therefore, in our view, in the Swedish view, the draft civil code should be in line with Kosovo's constitution and the country's obligation to ensure equal rights for all citizens and ensure the legal recognition of same-sex couples. Secondly, Kosovo still does not have a shelter for individuals of LGBTIQ+ community who experience domestic violence or gender-based violence. In our humble opinion, this should be a priority for the institutions in Kosovo and the policymakers. Madam President did say that human rights belong to everyone. Safeguarding human rights is a cornerstone in Swedish foreign policy and throughout our work, including during the Swedish EU presidency. And we will continue to underline that everyone's rights are guaranteed by law and in practice. As this year's slogan goes, Tido Chusto Chusje. Thank you. Faleminderit shumë, zoti ambasador. Tani të ftojmë shefin e zyrës të Këshillit të Evropës, zoti Frank Power, që të merr fjalën. Dear President Osmani, dear Prime Minister Curti, dear ambassadors, members of the international community, dear representatives of state institutions, civil society organisations, members of the LGBTI+ community, dear partners and friends. It's a great honour for me to be here with you this evening and for the Council of Europe to be able to support Pride Week here in Kosovo. I'd like to thank the organisers of Pride, CEL, CSGD, Youth Initiative for Human Rights, as well as the Office for Good Governance for this invitation. As final speaker, I will be brief, as much as what I would say has already been addressed by previous speakers, but if I may, I'd just like to make a few short points. First of all, at the outset, I think it's important to acknowledge how significant today's event is. The fact that a Pride Week here in Kosovo is being launched in this room, at the heart of government, with the participation of the President and the Prime Minister is worth recognising. It's not something that would at present be possible in many countries across Europe, and I think it speaks very highly of the situation in Kosovo, and this should be commended. But this, of course, does not mean that the situation for LGBTI+ people in Kosovo is easy or without problems, far from it. The findings of the Equal Rights Association survey of public attitudes to LGBTI+ persons in Western Balkan countries, which was launched in March, made for disappointing reading. It showed that there continued to be high levels of intolerance across the public in the region, including here in Kosovo. We also see, day to day, examples of hate speech against LGBTI people, not only on social media, where of course it's endemic, but also on occasion and very regrettably from some public figures. And this makes it even more important that prominent voices in this society committed to human rights and fundamental freedoms take a stand and speak out against this kind of hatred. As the human rights activist Janetta Sagan famously said, silence in the face of injustice is complicity with the oppressor. So there's much work still to be done. Pride Week is, and it should be, a joyous moment, a time to celebrate diversity, inclusion and tolerance. But it also represents a moment for all of us to recommit to those values and to taking action to make them a reality. It's not for me to say what Kosovo should or must do now or in the future. That's a matter for the people of Kosovo themselves. But I can say that there are fundamental European and international human rights standards which relate to LGBTI persons, which are enshrined in the European Convention on Human Rights and in the case law of our court. And these are, of course, applicable also in Kosovo, through the special place that the Convention has in the Constitution. Through our EU-funded project on anti-discrimination, the Council of Europe is supporting institutional responses to discrimination. For a number of years, we've supported the work of the Advisory Group for LGBTI persons, and we will continue to do so. We've worked with the Ombudsperson Institution in strengthening its ability to address the phenomenon of hate speech, and will continue to do so. We've worked on campaigns with local partners to raise awareness of hate speech and prejudice and to promote tolerance more generally.
and we'll continue to do that too. Of course, as Madam President rightly pointed out, the problems of intolerance, discrimination and hatred that I've touched upon are not phenomena unique to Kosovo or to the Western Balkans region. We are, it's sad to say, seeing a backlash across Europe, north and south, east and west, against the hard-won rights of LGBTI people. And this shouldn't come as a surprise, because it goes hand in hand with the phenomenon of democratic backsliding which we're witnessing in some countries in Europe, and which the declaration adopted by Council Europe heads of state and government at their summit in Reykjavik last month is intended to address. The strength of any democracy lies in how it accommodates different voices and opinions, and how it amplifies the voices of minority or vulnerable groups, including members of the LGBTI community. Conversely, it's no coincidence that anti-democratic and illiberal forces in our societies often start out by targeting the rights of LGBTI persons, as well as other groups, such as women and girls or migrants. Their attempts to push out people who fought hard to be part of the public realm, to push them back into the closet, if I can use that phrase, also represents an attempt to undermine our democratic standards. So in standing in solidarity with our friends in the LGBTI community, as we do during Pride, we're also standing up for democracy, for pluralism, and for fundamental rights for all. And none of this, of course, would be possible without the key role of civil society organisations. And I'd therefore like to conclude by paying tribute to the brave civil society activists advocating for rights of LGBTI persons in Kosovo. The progress that's been made so far, the fact that we're even standing here today, I think is a testament to their work and the work of those that came before them over decades. And that work, of course, is not yet finished. In the coming weeks, months and years, it will remain crucial that civil society continues to hold not only government and state institutions to account, but also to hold us in the international community equally to account, to challenge all of us to ensure that the words and sentiments we express during Pride Week are matched by actions during the other 51 weeks of the year. I'd like to wish you all a wonderful Pride, to confirm again that the Council Europe will remain at your side in the work to come, and see you all in the March. Thank you very much. Thank you very much, Frank. Tani kemi folsin e fundit dhe ftojmë zonjën Ana Karanin Platon, që vjen nga zyra ABS që të merr fjalën. Faleminderit shumë. Thank you very much. Madam President, Prime Minister, ambassadors, CSOs, activists and guests, it's really the joy and pleasure of EU to be here today at the opening of the Pride Week. And also especially, as mentioned before, here in the government offices. This is once more a best practice of Kosovo and something that Kosovo could export elsewhere. At this opening ceremony, we do celebrate diversity, we call for equal rights for all, and we show support for all the activities around Pride Week. We also show support for all members of the LGBTI+ community in Kosovo. I would like to thank the CSOs, the activists, for your tireless efforts despite very challenging conditions. Your efforts to stand up for your rights of the LGBTI people in Kosovo. However, let me also emphasize that equal rights and respect and to promote tolerance, acceptance, cannot and must not be carried only on the shoulders of civil society activists. We need full involvement of decision opinion makers in Kosovo as well as us as the international community. Therefore, the endorsement and the support expressed here today by Kosovo institutions at the very highest level and the international representatives is crucial. Easy. Things to improve, but at a slow pace. And to change society perceptions about the LGBTI+ individuals and realities is a very complex process, and we all know this.
is not only in Kosovo, but also in the European Union countries as well as around the world. Although the rights of LGBTI+ persons are protected under the European Union's treaties and national laws, people also in Europe still face challenges because of their actual or perceived sexual orientation or gender identity. Inclusion is about broad and meaningful participation, including everybody, regardless of the sexual orientation or gender identity, in all aspects of life, in private and in family life, in public and political life. Equal access to health, to justice, to use of the public space, to education, to family life. We have the Kosovo Constitution on our side. Let us implement it. Let's make it happen. This week we celebrate diversity. I hope we will all use the Pride Week to take stock of achievements and also the remaining issues. Let us reflect and work on advancing the rights of the LGBTI+ and empowering this community also every day of the rest of the year. Thank you. Faleminderit shumë. E nderuar zonja presidente, kryeministër, të nderuar ambasador, blertë dhe gjithë ju përfaqësues të shoqërisë civile të medjave, e përmbyllim do të thotë këtë aktivitet, këtë ceremoni, fakti hapim aktivitetet për tërë javën, kështu që ju ftojmë në koktejlin që kemi në çoshe këtu. Ju falenderoj shumë dhe mirupafshim.